studio, për të gjithë ju që sapo jeni ulur pranë ekraneve televizive, kemi të ftuar dy mjek, dy profesionist, dy bashkëshorë të të njëjtit profesion, që njëkohësisht pak a shumë do të na tregojnë edhe ato beneficionet apo metodën e tyre sipas profesion normal si mjek, cilët janë të mira të Ramazanit që i sjell më thënë shëndetit dhe më thënë përfitimet të shëndetit gjatë muajit të Ramazanit. Muaj Ramazanit i ka dobit e veta, dhe më thonë, në aspektin shëndetësor, shka ku sepse me marrë në materjeve ushqyëse në organizëm, dhe më thonë, lirohen materjet e pa nevojshme. Përveç sepse organizmi absorbon materjet e nevojshme, dhe më thonë, lirohen edhe mbetjet inorganike. Me qka, dhe më thonë, akumulohen në organizëm, ku një pjesë e tyre eliminohet në përmes traktit digestiv dhe traktit urinar. Mirë po në muajnë e Ramazanit, dhe më thonë me, dhe më thonë pasi që agjerohet dhe nuk marim sasi të ushimit të gjatë kohës, dhe më thonë ku kap një orë në 2-16 orë, dhe më thonë afër 17 orë urije, ndodhë një revolucion në organizëm me qëka organizmi i shfrytëzon materjet e rezervë në organizëm, me qëka aktivizohet edhe metabolizmi, që ndodhin, në më thonën, ndryshimet në organizëm, duke filluar nga sistemi kardiovaskular, në më thonën, zemra dhe enet e gjakut, në ku bëhet pastrimi tërë nga materjet e ndyrore, në më thonë, të rritura, dhe nga aspekti të traktit gastrointestinal, në më thonë, ku kemi me sajimin e sekreteve që bënë, dhe më thonë, që kriot nga lukëthe dhe zore, dhe më thonë, kemi një dezinfektim apo një pastrim të traktit gastrointestinal, po ashtu edhe nga sistemi urinar, dhe më thonë, veshkët, dhe më thonë, pasi që nuk marin materjet të ndryshme, dhe më thonë, të lëngjeve, ndodhë edhe pastrimi i filtrave të veshkave, si i themi ne. Kështu që dobit janë të shumëta, që ndodhë edhe në sistemin nervor. Përka hasaj, në më thonë, kemi edhe që e cekëm edhe në fillim të emisionit, kemi edhe dobit që ndodhën në sistemin, në më thonë, nervor, në më thonë, psiqepitet, njëriju, që kanë efekt pozitiv gjatë muajit të agjerimi, që është një kohë 30 ditë, ku në mbarë botën, në më thonë, edhe ata që nuk i përkasin në fejës muslimane, ata bajnë, dhe më thonë, me një farë dijete, që, dhe më thonë, paguaj nutricionist për t'i uzu, për t'i uzi, qëfar ushimit të konzumojnë dhe qëfar të mështë të konzumojnë. Mirë po ne, dhe më thonë, si musliman kemi muajnë e Ramazan, që na pastron, si nga aspekti shëndetësor dhe nga psiqik. Me që ju jeni balafaquar, dhe më thonë, në praktikën tuaj me pacientë, që zakonisht ju bëjmë pyetje, a është i dobishëm, a bën të agjeroj, ose jo, mos më përketësohet shëndeti? Përveç, dhe më thonë, tari përsëris një pjesë vogël, dhe më thonë, përveç aspektit shpirtëror, dhe më thonë, fetar që ka dobi, dhe më thonë, muaj i shenjtë i Ramazanit, ka edhe dobit shëndetësore, si që, dhe më thonë, shumica ti përmendi edhe besiri. Mirë po për pyetjen që e parashtrove. Faktikisht, esenca e Ramazanit është, më thënë, energjin që e fiton gjatë ditës, mirë po nuk ke konsumuar asë një lojë ushqime, dhe më thënë, ti shkri apo të pastrohesh prej atyre mbetjeve, dhe më thënë, si për ulësasin e sheqerit, ulësasin e yndyrnave, në atë mënyrë, dhe më thënë, që bëhet një revolucion në organizmin tonë. Fakt është, dhe më thënë, bashkohës fundit ledzoja që ka personat të cilet nuk i përkasin fejs muslimane, mirë po agjerojnë, ta shjo do shta bashkë në muajnë i Ramazanit, mirë po, dhe më thënë, e bëjnë një farë plan programe me qëllim që, dhe më thënë, të pastrohet organizmi nga materjet, dhe më thënë, të padobishme për ne. Atyre të cilet nuk ju lirohet agjerimi i Ramazanit, unë mendoj që edhe, dhe më thënë, në librat fetar është shumë mire cekur, dhe më thënë që nuk e ngarkon, dhe më thënë, nuk ngarkohet të agjeroj dikush që, dhe më thënë, nuk ka mundësi. Ata të cilet, dhe më thënë, janë të sëmur kronik,
të shtyrë në mosh, të cilat nuk mund t'i kryen edhe obligimet e përditshme, dhe më thonë, bazike, atyre nuk u lejohet. Është arsyeshme, është e arsyeshme, për shkak që, dhe më thonë, ka persona të cilat mvaren nga terapi kronike që i pranojnë në kohë të caktuar, dhe pa tjetër e kanë, dhe më thonë, ta marin terapin në kohën e caktuar. Mirë po ka persona të cilat, dhe më thonë, mund t'a kontrollojnë më lehtë. Atyre zakonisht u preferojmë të ndajnë, domethënë, disa terapinë që e kanë, ta pranojnë në mëngjes, ta pranojnë në kohë të syfyrit. Zakonisht ata që të cilët e kontrollojnë shtypjen në mënyrë më të lehtë. Për shkak të, domethënë, edhe personat me hipertension, domethënë, kemi me grade të ndryshme, domethënë, varësisht si e kontrollojnë. Terapinë e mëngjesit ta pranojnë në syfyr, terapinë e mbrëmjes domethënë ta pranojnë mbas ose gjatë iftarit. Domethënë, mundet edhe në këtë mënyrë të pranohet. Mandej personat të cilët janë të më thonë me insulin, të cilët pranojnë insulin, atyre nuk u preferohet të agjërimi. Personat diabetik të cilët e kontrollojnë me tableta, më thonë diabetin, ata mundet të agjërojnë edhe ata më thonë me rezervë, në qofë se vërejnë që organizmi i tyre nuk mundet t'i përballoj, më thonë, kështu që se të ke 16 apo 17 orë, më thonë, ata mundet të më thonë, të pasojë edhe hipoglikemia apo rënja e sheqerit, e cila, më thonë, mundet të shpije edhe në një gjendje të rrezikshme edhe për jetën. Kritike, po, për pacientin, po. Andaj atyre nuk u preferohet, do të thonë personat me insulin dhe të cilët nuk mund ta kontrollojnë, mirë po ata të cilët mund më lehtë i kontrollojnë, u preferohet për shkak të pastrimit, për shkak të, do të thonë që i ka dobi sjell agjërimi. Ajo normalisht personat edhe shtat zonat nuk preferohet. Zakonisht tek shtat zonat dhe 3 muajt e parë të shtat zonis dhe 3 muajt e fundit të shtat zonis nuk preferohet jo vetëm agjërimi, por edhe mos marrja e medikamenteve, medikamenteve rreth terapisë, është më e sigurt, domethënë, në bazë të organizatës botërore të shëndetësisë që i ka parametrat e saj gjatë shtazanisë. Mirpo, ato mund të agjerojnë, domethënë, në atë periudhën që nuk ka, domethënë, 3 muajt e parë dhe 3 muajt e fundit. Mirpo, vazhdimisht nga edhe nga vetë dëshira dhe nga vetë personi. Shoku sepse muaj i Ramazanit është që të sill dobi dhe të sill, më thonë, anë negative tek shëndeti i agjëruesve. Si duket, jam bindur që edhe duke e përgatitur recetën, e pas ke rregulluar në furrë. Po, po, thuaj se është gati, po t'ja hedhim një sy, po ndërkohë derisa bisedoshit. Po deshet, do të thënë, mund të pyesësh edhe mjekët, me që i kemi të dy mjekë. Po, ndërkohë deri sa bisedoj që e pregatita një supë edhe pak oris me vitamina, më bëse jam mjekë, preferojnë më të hapë vitamine, kemi më të kujdeshëm dhe i mjekëve tanë të shmuar. E mund nëse keni ndo një pyetje të parashtroni ose diçka, ta shohim deri ku jemi me këtë, unë ndërkohë edhe e mbulova pak. Pyetat e mbushura, shpresojmë që kjo specialitet do t'ju pëlqej dhe shpresojmë që të ke qelluar edhe shijen tuaj. Në mendja, po po ke shumë mirë. Po, duket bukur, mirë po si duket ju në vëjtet edhe pak ko, apo? Edhe një 5 minuta, në basi ja hoqa letrën, ja vunë një letrë mos në antiqet, prej Sipri, do me thonë të piqen, në basi kemi të bëjmë ore me brumë, duhet jemi të kujteshëm. Më të ndjeshme, ja. Etat, zakonisht, jemi të ndjeshme. Veqonë është në Ramazan, gjithësësi brumi duhet piqet mirë. Na kanë bet edhe pak minuta. Do të nxjerrim. Gati. Si të fam. Me që jeni edhe mjek, jemi bindur që kujdesni edhe për mënyrën e të ushqyerit. Dhe kështu që gjatë muajit Ramazanit, ndoshta paksa i thyeni ato rregullat si gjithë ne. Po ne ashtu rregullat nuk kemi një rregull të ushqimit, çfarë ose jemi në punë, domethënë, dikon 8 orë në ditë dhe nuk një racion ditor, domethënë, nuk e marrim, domethënë, në shtëpi. Nuk ushqemi në shtëpi. Domethënë me ushqime të shpejta, me ushqime, domethënë, jashtë shtëpisë. Domethënë po sado pak i kontrollojmë, domethënë, marrjen e ushqimeve, domethënë, sidomos të kalorive. Mirë po gjatë muajit të Ramazanit, domethënë,
ne pak... Sikur japim pak liri vetës, luks vetës, saj përket ushqimit. Po, mi po ne duhet të japim sugjerime rreth marrjes ushqimit, si do mos tek agjeruesit, dhe më thonë në aspektin shëndetësor, që t'jen më pak me kalori, që mos të përzin, dhe më thonë ushqimet të lojlojshme, të jenë sa më të lehta, dhe të bëhet konsumimi më tepër i fruteve, dhe më thonë që kanë më tepër lëngje, shkaku sepse gjatë agjerimit, dhe më nuk marrin edhe ujë, apo lëngje të ndryshme, me qka edhe maestros të kuzhinës, dhe më thonë i preferojmë që të bën ushqime, të përgatis gjatë mujit të Ramazanit, sa më pak kalori. Të shishme me ma pak kalori. Ta evitoj mishin ma tepër ka vegetarianët, po më rinë kritikat në nën tjetër, shumë pak mish, shumë pak mish. Tash, mua i Ramazanit, qarë në bëjmë pak. Dëshiron që të gostisë dhe shikuesit. Kur jemi të kuzhina dhe të gato ushqimet e preferuara, preferon që të gatuash më shpesh, normal, duke marë parasyshe dhe preferencat e besirit? Them drejtën, më thëmë drejka në përgadit nëna e besirit, mi po mundohem të më njerë tjemë aktive edhe unë në kuzhinë. Edhe besiri sështë që edhe nuk i shkon bashkë për dorë, dhe më thënë ndë njëherë ndimon, e bojmë ndë një specialitet, diqka jashtë kuzhinës tradicionale shqiptare që është, dhe më thënë me gjellnat që i përdorim më shpesh, mundohemi, dhe më thënë ndë njëherë të bojmë ndë një specialitet pak më ndryshe që, dhe më thënë, ta provojmë. Thash, kam dëshirë dhe më pëlqen kuzhina, mirë po, dhe më thënë ndë njëherë edhe koha edhe angazhime tjera, dhe më thënë, nuk lejojnë që, nëse normalisht e dinë edhe, më thonë maestro, që kërkom pak kohë kuzhina, normalisht që ajo është. Unë pak nga kuzhina, ashe edhe, është mungesa e kohës, që të përkushtojme, në më thonë, në kushtë të shtëpjake. E po, ka dhe një vikend që përgatisim bashkë, më thonë, bashkë me familjarë, po unë prapë merem të ajo pjesa e mishit. Mishit, kara. Që dita përgatis sa dhe pak, mirë po pjesën tjetën, në më thonë e kam, në më thonë e mele dhe... Edhe nëna. Unë të dare kritikoj për shkak që është shumë mishdashës. Mishgrenës. Unë e kritikoj shumë shpesh dhe të dare i thamë, në më thonë, degën që e ke kardiologi, në më thonë, nuk përshtatet bashkë me regjimin e ushqimit që e përdorë. Mundoj e tjeti kujdes shumë mirë, po nga natyra e ka që dhe me thonë ka që e fushimin, me thonë pak ma më të randa, pak ma me mishë që janë. Unë jam pak ma e kujdes me... Zakonisht pëlqejës karën dhe i kemi do anekdot, të themi, apo ne e tregujmë, me thonë që kërë bjen ujku, ato thonë, dush t'i largohesh mishët, a dhe i thonë kërë bjen ujku në kopej dikuj, ja hanë salatët apo mishë? Një anekdotë, unë do dhe të tregujnë, e kisha një kohë një restorante të tofë, Tiranë, shumica e din për shikuesve. E di? Ishtë një ambasadori një vendit huj, vinte si ma shpesh i para pëlqente, veçanërish mishin e qingjit. Me një rast, ja kishim servu pak për dekorim, pak marulla, pak salat, po mishin i qingjit ishte asi. Edhe dikush prej apër, i tha, ekscelenca juj, pak salat, jo tha, kjo e ka hëngër këtë, unë do të ha këtë. Me ngronjën e kësa e kam hongër edhe atë. Me thonë, nëse qengjë e ka hongër barin, unë me ngronjën e qengjë do të hajë dhe barin edhe salatën edhe krejtë. Kontesta saj. Mirë po, ndoshta me që feje që e martë, me thonë, me sport, ndoshta edhe ajo pak a shumë të arsjetojmë tani. E arsjetojmë normal. Në është vetëm që e martë me sport, po dhe nga ora 7 që ngrimin e mëngjes, është një loj sport. Diri në ora 10 në mbrëmje, dhe më thonë në punon ambulanca, dhe më thonë është një orar në bi 15 orë në ditë jemi aktiv. Dhe besoj që e hargjojmë ato mirë, po zakonisht duhet t'i largojmë, dhe më thonë, si da mos mishit të fuq, më thonë duhet t'i largojmë, shkaku sepse ka një tretje më të lehtë, dhe më thonë sistemi gastrointestinal, apo dhe më thonë i lukët dhe zorave, që tjetë më efektiv, dhe më thonë, metabolizmi i njëriju që t'i zhvillojnë proceset jetësore. Që mos t'kemi probleme me hipertension, me indyrnat e rritura. Po, në varë, të një që duhet kemi kujtesë normal në ushqim, mirë po, jo në qëto herë ndikon ushqimin
tension ose... Ka edhe smundje gjenetike, dhe më thonë, sa dhe që të kesh kujdes, është dikush, ka persona të prirë për atë smundje, dhe më thonë, është regulli natyrës ajo. Mirë po fakt është që disa smundje mundet të evitohen nëse kemi kujdes gjatë ushqimit. Më thonë, unë si tip jam pak që, më thonë, pak më shumë kam kujdes gjatë ushqirjes edhe më pengon kur e shoh, dhe më thonë, dikan që më thonë, nuk ka shumë kujdes gjatë ushqirjes. Gjinia femërore pak sa bën edhe naze gjatë ushqirjes, ndërsa meshkujt në përgjithsi I preferojnë normal ushqimet më të rënda. Pak më të rënda, vetë nga natyra. Si duket duhet të bëjt një shkëputje, me që është koha e ilahjes, dhe pastaj do të rikthehem, për të servuar bashkë me mjeshtrin edhe recetën e iftarit të sonçëm, dhe pastaj do të kalojmë edhe njëherë në pjesën tjetër me të ftuarit, për të dhënë edhe ata mesazhet që ka për ju.